Është bashkuar me mua në studio sot në hapësirën e intervistës, drejtuesi i emisionit Arena, njëkohësisht edhe analist, zoti Dritan Hila, mirë se erdhët. Dua ta nisim pak me reformën zgjedhore, me qenë se është edhe çështja e ditës padyshim dhe aktualitetit politik dhe sigurisht vëmendja tek kjo reformë rikthehet gjithmonë pasi përmbyllet një proces votimi. Nuk është hera e parë që palët dakursohen për ngritjen e një komisioni për reformën zgjedhore. Mendoni se kësaj radhe ka vullnet që do ta çojnë deri në fund këtë proces? Mua më bëhet qefi që juve e keni marrë seriozisht, sepse më duket se politika e ka marrë seriozisht të punë. Po, për që një sinqert është zakonisht një proces i cili hapet përpara votimit, jo mbas votimit. Mua më bëhet qefi që Partia Demokratike ka ndërmarrë këtë iniciativë, duke e hedhur propozimin për reformën zgjedhore menjëherë me fillimin e jetës parlamentare, por kam frikë sepse është një çik e mangët. Në qoftë se ne flasim thjesht për një numërim elektronik të votës, atëherë nuk kemi bërë ndonjë gjë të madhe, veç se kemi përshpejtuar nxjerrjen e rezultatit. Pra nuk do ta dimë me 3 ditë vonesë, por do ta dimë mbas 3-4 orësh. Gjithsesi kjo është një harritje. Ajo që megjithmonë do reformonte sistemin politik shqiptar ishte një ndryshim total. Jo i kodit zgjedhor, sepse kodi zgjedhor nuk është ndonjë pengesë e madhe për një proces të ndershëm dhe një rezultat të ndershëm. Problemi i madh tek neve është sistemi zgjedhor. Ne kemi një sistem zgjedhor të mbyllur ku alternativat e reja e kanë praktikisht të pamundur që të afishohen dhe të votohen nga elektorati, por edhe nëse votohen nga elektorati, mund të jenë lehtësisht të prekshme rezultatet e tyre, sepse nëpër komisione neve kemi votuesit e 2-3 partive të mëdha, të cilat numërojnë votat e të gjithëve. Dhe neve kemi parë që qoftë zoti Idrisi, qoftë zoti Blushi kanë humbur për një marzh shumë të vogël votash. Unë nuk mund të hedh akuzë sepse nuk kam fakte për këtë, por më bën të dyshoj që problematika që këta njerëz hapën në parlamentin e kaluar, qoftë për çështjen çame, qoftë për drejtësinë sociale, në rastin e parë ishte Idrisi, në rastin e dytë ishte Blushi, ka bërë që këta t'i eliminojnë dhe kjo ishte mënyra më një vdekje e bardhë, në mënyra më e thjeshtë, duke marrë disa vota prej tyre dhe i bëjet papranishëm në jetën parlamentare. Dhe kur si i pranishëm në jetën parlamentare në Shqipëri je pothuajse hiç. Pra, do të thotë ju jeni për një ndryshim të sistemit, nëse do të mund të ndryshohej, për të ndryshuar edhe elitën politike, padyshim. Absolutisht. Kjo do ishte rruga e parë. Kjo do ishte rruga e parë dhe unë mendoj që ndërkombëtarët kanë bërë një investim të gabuar duke u investuar në reformën në drejtësi. Okej, drejtësia është një gjë e nevojshme, duhet pastruar, por është produkti një klase politike, të cilën neve kemi. Pra duhet të ishin investuar më përpara në klasën politike shqiptare, të ndryshohej kjo, të fillonte tranzicioni i kësaj klase politike, sepse ne shikojmë që kemi figura ku më i riu është 20 vjeç, dhe duhet të fillonte që këndej, pastaj këta do binin edhe një frymë të re, do binin edhe një këndvështrim të ri të politikës shqiptare, do bënin të mundshme që ky brez i ri, i cili ka lindur në vitet 80 dhe që praktikisht nuk e njeh komunizmin, nuk ka mentalitetin e tij, nuk ka këndvështrimin që neve kemi, ne 50 vjeçarët kemi ndaj botës, që është një këndvështrim pak a shumë i ngurtësuar nga një dogme së shkuar, nga një botë ndarë më dysh, nga njerëz të cilët botën e shifshin me kanaçe, ndërsa këta janë në brezi i iPhone-ve dhe Android-ve, pra këta të kenë mundësi të përfaqësohen. Këta për momentin nuk kanë mundësi të përfaqësohen. Dua të rikujtoj vetëm një diçka që Shqipëria sot kushdo që ta qeveriste, qoftë PS-ja, qoftë PD-ja, qeveriset vetëm nga vullneti i 20% të votuesve dhe kjo nuk është as pak një demokraci. Nuk e di se si do ta quanin grekët e lashtë këtë, por nuk është ajo demokracia që ata kishin menduar. Dhe gjithë çështja qëndron edhe tek fakti që votat manipulohen, apo ndoshta edhe shitblerja e votës, por të qëndrojmë tek manipulimi. Mendoni se ky votimi dhe votimi elektronik dhe më pas edhe numërimi mund ta shmangë këtë manipulimin? Votimi elektronik jo, numërimi elektronik jo. Neve jemi dëshmitar që sot manipulimi ndodh më përpara.
Pra nuk kemi ma të vjedhjen klasike të votës kur mbehi kutia dhe ndrohem me një kuti tjetër. Sot është bërë më sofistikuar, kandidatët për deputet ose kontrollojnë segmentet të caktuara të shoqërisë, të cilat janë kriminale, pra segmentin kriminal të shoqërisë, i cili padyshim që ka një ndikim në terren dhe këtu mos na duket në një çudi e madhe, demokracia kristiane në Itali për 50 vjet, në jug të Italisë, në Sicili, fitonte mendimin e mafjes. Pra le të përpiqemi që të shikojmë gjërat realisht, jemi pjesë e botës dhe ato që kanë ndodhur në botë po ndodhin edhe tek neve. Kemi gjithashtu edhe atë pjesë të elektoratit i cili është i zhgënjur dhe është i pa shpresë për një ndryshim të shoqërisë. Mos harrojmë që kanë ikur 200.000 shqiptar dhe këta 200.000 shqiptar nuk janë ata të cilët u zhgënjur nga reformat e qeverisë, por janë ata të cilët nuk kanë shpresë te opozita se mund të bjerë ndryshimin. Dhe është ajo pjesë e elektoratit i cili pastaj thotë, një votë e imja, çfarë do bëj, më mirë ta jap për 50.000 lekë, ndoshta harriti edhe 100 euro të është i vota. Sepse gjithmonë duke ulur sasia e votuesve, gjithmonë duke ulur pjesa atyre që votojnë, neve kemi një rritje të çmimit të votës, por edhe një kollajllëk të manipulimit të saj. Ndërkohë, kërkohet të futet në sistem edhe vota e këtyre të ikurve, shqiptarëve të larguar, vota e emigrantëve. Mendoni se mund të realizohet? Personalisht, mendoj që vota e emigrantëve është një lojë elektorale që përdoret nga të dyja partitë, me një sistem shosh, si ky yni që fut ujë gjithandej, ku ti nuk je në gjendje të ruash votën në mes të Tiranës. Ndodhi me rastin e zotit Idrizi, që pam që votat tjera lëviznin nga momenti në moment, ti jesh në gjendje të ruhesh nga votimi elektronik. Pam që nuk është në gjendje të ruhet Amerika nga hakerët, imagjino se si mund të ruhet në Shqipëri. Së pari. Së dyti, kemi me një problem konceptual. Këta janë njerëz që do votojnë për një qeverisje që nuk do vuajnë pasojat. Pra, do kemi një problem i cili ka të bëjë me pasojat e kësaj vote, ku një pjesë atyre mund të jenë viktima të propagandës së qeverive, të cilë çdo lloj qeveri që tjetë, e majtë ose e djathtë. Gjithashtu kemi edhe rastin pastaj ku kjo votë e tyre nuk në një farë mënyre ka rezultuar jo produktive në vendet të tjera. E kanë bërë italianët, për shembull, dhe me votat e emigrantëve u transformua vota e votuesit italian që ishte brenda kufive të Italisë. Dhe për ironi të fatit, ai që u penalizua ishte Mirko Tremaglia, i cili ishte pikërisht njeriu që kishte iniciuar votën e emigrantëve. Pra, është një diçka që është shumë e komplikuar dhe jo rezultative. Unë mendoj që në qoftë se njerëzit duan të votojnë, duhet të vuajnë edhe pasojat. Unë kam zgjedhur të jetoj në Shqipëri, unë do votoj këtu, unë do vuaj pasojat. Gafat e mia, të mirat e mia, është problemi im ky, po nuk e do drejt ti që vjen këtu 15 ditë në vit, të takosh prindit, ta kalosh me dreka me darka, o sa mirë që nga këtu, sa bukur është bërë Shqipëria, rrugë në kohën e Berishës, lajle lule në kohën e Ramës, hedh votën për këta merrmendja ty në momentin e fundit, dhe pastaj kusuret mi lë mua për 365 ditë minus 15 ditë që ti nuk e qenë në Shqipëri. Ai them që nuk ka asnjë lloj mbështetje, është çështje propagande. Shpresoj që mos futet sepse do na dalin probleme të mëdha pastaj. Çfarë impakti mund të ketë kjo votë? Po do fillojë para kontestimi votës. Janë mbledhur vota, janë hakeruar vota, janë bërë vota, pa folur pastaj për pasojat afatgjata që unë ju përmenda në sensin juridik dhe sensin moral të votës. Dhe për të kaluar nga reforma zgjedhore në një tjetër çështje e cila është rikthyer tashmë dhe është bërë pjesë e debateve politike dhe jo vetëm, debati mbi të shkuarën që është rikthyer në vëmendje ditët e fundit dhe jashtë këtyre diskutimeve sigurisht që politika nuk ka mundur të qëndrojë me akuza dhe kundër akuza. Dhe kanë fjalën këtu për figura si Preng Cali, që janë rikthyer, ju është dhënë një hapësirë shumë e madhe, Skënderbeu gjithashtu, Enver Hoxha janë figura të së shkuarës që rikthehen. Pse ndodh kjo? Pse rimerren këto figura sërish? Atëherë duhet të ndajmë një gjë. Skënderbeu është një mit i kombit shqiptar dhe ashtu si çdo mit është i paprekshëm. Kuptohet që ka qenë një njeri me mish, me gjake, me kocka, me veset e tij, me gjeninë e tij, ku u zgjoll nga ca burra të tjerë që ideuan
kombin shqiptar, që ishin rilinda si shqiptar, dhe ishin burra të cilat nuk është se kishin interesa për ndonjë tender, për ndonjë pislëk të vogël këtu në Shqipëri, janë ata që ideojnë në përgjithësi kombet. Dhe figura e Skënderbeut mua më duket një figurë që nuk ka nevojë për analiza ku ishte, si shkoi me Hamzain, ku ja hodhi Mojsi Golemi, biem në meskinitetin e së përditshmës. Skënderbeu është i pandryshueshëm. Kemi për fat një hero kombëtar shumë të lashtë, 500 vjet, italianët e kanë vetëm 150 vjet, Garibaldin. Ka kombe të tjera që s'kan fare hero kombëtar të tilla për masave, pra ky bie nga fushata e çmitizimit, le të themi, përveç ose ndonjëri që ka qëllime anti-shqiptare të theksuara, ose ndonjëri që e merr me mendje të lehtë që t'i hyj figurës së Skënderbeut. Për sa i përket figurës Prengcalit, në fakt duhet të ndajmë dy gjëra. Ishte një veprim teknik i cili kishte të bënte me një problem për kullën e tij në Malsi. Dhe këtu është një çështje e inspektoriatit ndërtimor. Dhe unë nuk besoj fare që qeveria aktuale ka pasur ndonjë qëllim kundër një njeriu të cilin jam i bindur që 90% atyre ministrave nuk e kanë idenë se ku është, dhe kemi një debat tjetër i cili ka të bëjë me atë sa është në gjendje shoqëria shqiptare t'i shohë në mënyrë reale, t'i gjykojë realisht figurën e Prengcalit, figurën e Enver Hoxhës, ose figura të tjera të cilat kanë qenë pjesë. Dhe këtu vim të ajo pika ku këto figura mund të gjykohen me të metat dhe të këqijat e tyre, me të minat dhe virtytet dhe asaj çfarë i kanë sjell kombit shqiptar. Dhe ku unë padyshim, le ta quajmë blasfemi, mendoj që çdo njeri prej tyre, qoftë Prengcali, i cili ka qenë një personazh minor i zonës nga Vjenë, qoftë Enver Hoxha, qoftë Ahmet Zogu, qoftë Sali Berisha, të cilët pak a shumë janë që të gjithë figurat të së shkuarës, kanë të metat dhe meritet e tyre në zhvillimin e kombit shqiptar. Se sa janë, hajde t'i gjykojmë, por me mendje të ftohtë. Dhe për sa i përket figurës së Prengcalit, kam qenë unë ai që bëra provokimin që, ka bërë për kombin shqiptar, po ka vrarë edhe ca partizan shqiptar ose ushtar shqiptar, ata në atë kohë ishin ushtar shqiptar që shkuan të vendosin këshillat, pra komunat e sotme, të shtrinin pushtetin e Tiranës. Dhe pash që shoqëria shqiptare ishte akoma në fazën e 91-shit, pra se cili prej tyre u fut me njëherë në llogore dhe shau këta ushtarë të qeverisë të Tiranës, kriminal, komunista, ndërkohë që këta ishin ushtarë të një qeverie e cila po shtrinte pushtetin e vet, dhe mos harojmë që shpeshherë sovraniteti dhe pushteti dhe diktatura kanë shkuar të treja bashkë në gjithë historinë e njerëzimit. Sovraniteti, pushteti dhe demokracia janë një fraksion sekonde në historinë e njerëzimit. Gjithashtu pashi edhe në krahën tjetër u futën me njëherë në llogore. Dhe filluan edhe gjykonin kriminali, vrasi, ja vun të gjitha me njëherë për simër, kriminal, vrasës, agent, nga pjesa e majtë, nga krahu i majtë. U gjykuan në mënyrë të tillë për Prengcalin, ndërsa krahu i djathtë gjykoi me njëherë komunistët, adheshiturit, serboslavët. Po në debatet të tilla, zoti Hila, kush duhet ta thotë fjalën e fundit? Unë në debatet të tilla mendoj se ende s'ka ardhur koha ta thotë kush fjalën e fundit, sepse shikoj që edhe historianët vetë janë futur me njëherë futen në llogoret e luftës, ose kanë frikë të debatojnë. E kanë shumë frikë të debatojnë, sepse dallga që ty të vjen përballë është e atill që fillon që nga debatet civile dhe deri te kërcënimet. Dhe një intelektual i cili është në një farë mënyrë një gjë shumë e ndjeshme, një krijesë shumë e ndjeshme, tërhiqet me njëherë dhe ka frikë të përballet. Ndërsa një gazetar ka lëkurën më të rregjur në këtë drejtim dhe është më i prirë. Pra mendoj që shoqëria shqiptare është akoma e papjekur të hyjë analizës të shkuarës dhe në gjithë këtë zallamahi që thuhet për rishikimin e të shkuarës, ta shohim edhe një herë. Mendoj që veprimi më i mirë do të ishte të vinim një kapak dhe të shikonim përpara. Siç thot Reginald Hilbert, ka qenë me misionet angleze të luftës së dytë botërore pranë shtabit të Enver Hoxhës. Ambasadori anglisë në Francë ka shkruar edhe një libër,
Fitoria e hidhur, në mos gaboj quhet, e mbyll me një pasazh i cili për mua i përmbledh të gjitha. Mbas luftës nacionale çlirimtare thotë Shqipëria u ngul mbi faqen e dheut. A ja vlejti ky gjak i derdhur për të arritur këtë rezultat? Është ende shpejt të gjykohet, thotë, sepse era e gjakut është ende e freskët dhe deh njerëzit duke i bërë që mos ta vlerësojnë realisht atë çfarë ndodhi gjatë luftës së dytë botërore. Dhe unë mendoj që ne mund ta gjykojmë si gazetar, mund të hedhim teza provokative, këto i shërbejnë një farë mënyrë nxjerrje së helmit të njerëzve që kanë brenda, por vlerësimi real besoj se do vi ndoshta mbas 50 vjetësh. Imagjino, neve nuk jemi në gjendje të gjykojmë me një surrealist Ahmet Zogun, që ka 75 vjet, kanë kaluar 75 vjet nga 80 vjet nga momenti kur ai ishte njëri aktiv në politikën shqiptare. Imagjinoni të arrijmë të gjykojmë komunistët të cilët ishin deri para 27 vjetëve në pushtet. Faleminderit zoti Hila. Kënaqësia ime.